Zbehja ndërlësimit të qytetarëve për të mbrojtur nga koronavirusi është kthyer në shëndetësim gjatë dy ditëve të fundit në Lezhë. Përballë kësaj situate, kryebashkiaku Pierin Dreu ka bërë thirrje për zbatim të rregullave të përcaktuara si e vetmja mënyrë për të mbrojtur nga kjo sëmundje. Dreu tha se janë identifikuar të gjithë personat që kanë ardhur nga jashtë dhe ka paralajmëruar masa ndëshkimore nëse ata nuk qëndrojnë në vetë karantinim. Sot ka një lëvizje njerëzish në lëvizje më shumë se sa ditë të tjera. Unë bëj thirrje që njerëzit të ndërgjësohen, nuk është rasti për të tregu trimira pa vend, është rasti për të shpëtu veten, për shpëtu familjarët, për shpëtu shokët, miqë, dashamirët, duke mos dalë dhe duke mos i kontaktu, sepse vetëm këshu mund ta izolojmë këtë. Nuk ka në një formulë deri sot paktën me çfarë lexojmë ne dhe me çfarë dëgjojmë që mund ta vras virusin përveç se mos kontakti dhe vetë izolimi. Gjithë masat që do marrim, ne do i marrim gjithsesi, por nuk janë ato që na çojnë tek rezultati final. Rezultati final është kjo, një disiplinë e hekur në vetë izolimin. Bashkia ka, përveç që dizinfektimit, ka nxjerrë edhe njoftime për mënyrën e komunikimit qytetarëve me bashkinë, duke vënë dispozicion në faqen e Facebookut, të Instagramit, numër telefoni, e-mailin me cilin qytetarët e ndryshëm për nevoja të ndryshme, për vërtetime, për shërbime, për gjithçka ato duan, për sqarime, mund të kontaktojnë dhe ne jemi të gatshëm që të jemi pranë tyre duke ju shërby në duke gjetë njërën se si mi u shërby. Tani që flasim, ne i kemi të gjitha listat po të dëshët ja uve në dispozicion, bashkë me policinë e shtetit, të ndara, të marra nga sistemi Teams, me gjithë emrat e personave që kanë hy nga Lezhë këto ditë, dhe krye pleqë, të administratorë dhe inspektorët e policisë së rinë po meren, nominalisht për verifikimin e vetë izolimit të tyre. Nëse ka ndonjëri që nuk është një vetë izoluar, atëherë do të kalojmë në masa të gjoba sipas parashikimit të aktit normativ të qeverisë. Rrugët dhe ambientet publike në Lezhë po disinfektohen çdo ditë nga bashkia si mas prandaluese ndaj koronavirusit, ndërsa një makinë me megafon lëviz nëpër qytet, duke i bërë thirrje qytetarëve që të zbatojnë rregullat e përcaktuara.